Të dashur shikues, do ta kemi mysafirin e dytë për sot në studio. Do të jemi me Gerë Sigashin, i cili është drejtori i zhvillimit dhe ulëmtimit në Qendrën për Politika dhe Avokim, siç e përmendëm në fillim të emisionit. Të vlasim për fushatën e të drejtave të punëtorëve, do të na tregoj më shumë Gerë. Mirësi që ardhe. Përshëndetje Gerë. Faleminderit Sugji. Mirë se na erdhe. Të flasim pra për këtë fushatë e cila ka disa muaj që ka nisur, pra nga muaji tetor. E keni nisur zyrtarisht një fushat e cila për qëllim ka njohjen e të drejtave të punëtorëve. Por të nisim kështu, pse keni pa të arsyeshme krijimin e një fushate të tillë? Çka pat në teren që e that është e nevojshme të jetë një fushat e tillë? Atëre pak më ndryshe prej fushatave të tjera, është një fushat që është e përbëm për një koalicionit të organizatave, por pashtu në bashkëpunim me ministrin dhe me inspektoratin e punës, do më thënë, e kena arrit me pas edhe pranin e institucioneve gjatë fushatës, të pak të më për me lecu qasjen në punëtorë më letë për të plasu informata. Arsyeja pse ka ardhur deri tek fushata është po besoj që pajtu me gjithë që Kosova ka qenë shumë e fokusume në pjesën e ulljes së papunësisë, do të thonë papunësia ka qenë gjithmonë diskutim, ku synimi kryesor ka qenë qysh me i mundësu që njerëz me gjetë një punë, dhe shumë pak është marrë me pasi që ata gjejnë punë se çka pason. Edhe kjo ka sjell tani pastaj që besoj që efekti është tani duke u vrejt, ku njerëz në kohë gjatë kanë qenë të eksploatuar dhe drejtat e tyre të shkelura, dhe paknacitë e tyre kanë rezultuar pastaj ose me migrim jashtë vendi, ose në pikën ku tash e kemi pa që bizneset janë duke kërku punëtor, ku nuk po intervistohen ma punëtorët për biznese, po bizneset po intervistohen nga punëtorët. Do më thonë, ata po zgjedhin. Ka ndru rolet, ashtë? Ka ndru rolet. Në këtë pjesë, do më thonë, a kena po shumë të arsyshme, sepse e kemi pa që nga tereni një pjesë e madhe e punëtorëve nuk është që i din të gjitha drejta që i takojnë. Ndër vite e kanë mësu, për shembull, kontratën e punës, po du më unë ndoshta në disa specifike, po. Si për shembull, kur është marrë masa për qeverisë për trus penzionale, se ju kujtohet, po. Është rrit numri i njerëzve që kanë diskutu, që punëdhënësit si tyre nuk pas ka qenë duke ja u paguar trusin penzional, edhe tek atëre kanë pasë sa e rëndësishme është që të ketë një kontratë punës edhe të paguat trusin penzional. Ose tjetra për shembull, kur është hap masa tjetër e qeverisë që nëse punëtori regjistrohet, punëkërkuesi regjistrohet në agjencitë punësimit, merr masa lehtësuese, tek atëherë kemi pa dikon, nëse zgaboj, 3000 punëtorë kanë qenë merë të regjistruar të agjencitë punësimit, ky numër ka shku në 30000. Do më thonë, tek atëherë kemi pa qysh mund e me ndiku diçka e tillë në informatat tek njerëzit. Tu i po këtu, e kemi po që, okay, për kontratën e kanë mësu, po ka shumë drejta që bërojnë nga ligji punës dhe që po besoj që plët për tyre nuk është që i kanë ditur më herët, po edhe nëse i kanë ditur e kanë pas të pamundshme me i kërku. Për shambull, nëse janë ato, le themë, përbashkëta, ato të cilat i keni hasur më shpesh, a mundemi me i përmendet dhe me më fokusu pak më shumë aty që ndoshta ju në teren jeni befasu me këto rezultate? Tek pjesa, do më thonë që me spjegun është ta për publikun e gjënë, drejta në punë ndonë në dy kategori, kësha qujtë. Për shumë është mardhënja punës, kjo që bëron pej kontratës, dhe është siguria dhe shëndetin punë. Për mardhënje të punës, jenë disa drejta për shumë që të themi pushimet vjetore me pagesë. Ekziston ende një keqkuptim i madh edhe nga ana punëdhënësve, edhe nga ana punëtorëve, që ka i bën pushim vjetor me pagesë. Sipas ligjit punës, ti ke drejt 20 ditë brenda vitit pushim me pagesë, që rrjedhimisht i bën momentin që kërkon pushimin, ai pushim të paguhet. Neve na ka rastis me taku biznese, sidomos në gastronomi, po flasim, ku punëdhënësi thotë po punëtorët e mi kanë qasje në pushim vjetor. Po kuptimi të në përpushimi vjetor është që punëtori gjatë verës mundet me shku në deti, për me qitë në terma sa ma tjesht. Dhe më dhënë, kjo është kuptimi një punëdhënësit për çka nënkuptëm pushimi vjetor. Moment që ne e spjeguim që ai do të me u pagu edhe për ato ditë që i shfrytëzon për nevojat e veta, ata mbesin shtongër sepse është mungesë e kuptimi nga ana aty në qysh me u pagu dikush nëse nuk punon. Nuk punon. Do më thonë, kena has edhe në raste të tila. Sidomos në gastronomi
përshtypja ime është se nuk është se shkruan shumë kontrata, nuk bëhen shumë kontrata. Po. Tamam, edhe ndoshta kjo është edhe arsyeja pse ju e përmendni gastronomin si një prej pikave ku ju keni vrejtur më shumë le të them këtë problematikën e pushimit. Po, kjo më së miri ju vrejtë trusti. Gjë që ata nuk kishin për shkak që s'kan pas kontribute. Po, një pjesë e madhe, dhe më thonë, rrjedhën për sektorve që puna është, si me thonë, edhe ka ona punëtorve që e lojnë më rana ditës, po edhe është punë që pagun në shumicën e rasteve në baza ditore, dhe më thonë, kështu që për ta është paka shumë e pakuptushme qysh formulohet një kontratë, e tjera, tjera, e pastaj e lema më heq pjesa e pushime vjetore. E kurimit e kontratat, faji kujtë është, është i punëtorit që ndështë pranon edhe në këto kushte, thjesht për shkak se është në nevojë për një punë, apo edhe në të tilla raste ku ndoshta nuk dëshiron me marrë një përgjegjësi dhe mundet me lëshu punën në rastin kur i ofrohet një pozitë pak më e mirë diku tjetër pa atë përgjegjësinë që ta jep kontrata, apo edhe punëdhënësi që i rekruton kështu punëtorët pa pas kontratë. Ku mendon se është faji më i madh? Në letër, të paktën, faji më i madh mbetet prapë tek shteti, për arsye se ata janë monitoruesi këtyre gjërave. Po nuk është qaq lehtë në praktik me avnu fajin veç dikujna. Do më thonë, ki raste që punëtorët vetë nuk i kërkojnë të drejtat e tyne, për shumë rastet e pagesës, të thejme, të regullt, ka punëtorë që ma me qef ishin pagu në cash një pjesë dhe vetëm një pjesë caktume, do më thonë, përmes bankës, sepse ju leverdis me pagu ma pak të atime. A dhe pensioni i duket larg. Po, ki raste, do më thonë, të kur punëtorët, ndoshta, pak këta janë tashtë i rastet që nuk e din që kanë të drejtë në kontratë, po dhe ki rastet që tutën me e lymë do një të drejtë tjetër që bërën për kontratë, sepse mundet me u hakmir pëndëndësi. Kretë këto, në letër, po thamë, fajtor në betet qëte, sepse në këtë pikë punëtore është imbrojtur me leqë nga gjitha pjesët e këtune. Dhe më thanë, është imbrojtur në momentin që e lajmë rëmë pëndënësin që sështu ja plecu drejtat, zgudzon pëndënësi, dhe më thanë, si pas ti që zgudzon. Ka mekanizma që e mbrojnë punëtorin që pëndënësi mos më ja akmerë. Dhe më thanë, kitë këto rjedhe meshtë prapë vinte një pjesë që është pjesa inspektoratit punës. Kosova pe 2002-ës ka inspektorat punës. Pej 2002-ës, kër është formu inspektorat i punës, qëllimi inspektorat i nuk ka qenë me ndëshku bizneset, ka qenë informu, sepse nga të folë për një periud transistore, edhe me të drejtë. Unë për atë dhe ashtu me të pytë, pëse ka aqë pak informacion, qofte ata që japin punë, po qofte atë punëtorë në përgjithësi? Është thjeshtë, për e them, kështu mos kulturë e jona, në kuptimin që ne, shambull, ndoshta dhe nuk i lexojmë kontratat që edhe detyrimet tona, apo gjithmonë, nuk besoj që duhet gjithmonë të jalim fajin shtetin këtë ratë, që fëse ne ju e një shambull punëdhënësi, unë jam ai që punëj të kjo, po të pakten që të kriot kjo kulturë. Qëfar përbën një që të kriot kjo kulturë sa më shumë informime, ma shumë që unë mi kërku drejta, po dhe ju si punëdhënësi të jep një ato drejta që në atakuj. Për këtë arsye, këna lonë të pak të nëmërin fushatës punë e denjë për një jetë të diniteqme. Sepse shumë sak të the, një pjesë dhe më thonë, sa ju mbetet fajë dikujna, kur ata ka një marveshje me së tyre. Për këtë arsye, puna e denjë shkom për te idejës një punës dhe më thonë veç të regullt. Nuk ka po besoj vetë munges të informata, po një shambull të thejme për shambull 20 ditë jo të pushimit vjetor, po mjekësor. Është si pas ligjit punës ti, si punëtor, ki drejt 20 dit pushim mjekësor, ku për shembull mund është deri në 3 dit me i marë pa ndo një vërtetim mjekësor. Nëse dikujna, tashtë më ka rastis me pa shumë e ma shumë bizneset, tu i hapë thirjet për kërkim të punëtorve, ku e cekin në mënyrë ironike, në thirjet e tyne që tek ne respektohet ligjit punës. Nuk është se që duhet me u fanë. E vërtet. S'duhet me u cekë fare. Kështu që adin, aje t'kallëzën paka shumë për kulturën e bizneset në këtë aspekt. Po, sa për këtune bizneset, së të mos në sektor, themi si shërbime, maldra, gastronomi, qysh këshin reagu nëse punëtori i tëne e mërë, themi, 3 ditë pushim mjekësor, të pasuar prej një 7 ditë pushim vjetor. Për ta kishme qenë e papranushme që besoj tani bjenë në rafshin
kulturor, edhe mënyrën që shikojnë pastaj punëtorin. Ndrimi i mendësisë së kulturës, unë besoj që Kosova ka shpenzuar një kohë mjaftueshme, sidomos në informim, edhe besoj që tash duhet me fillu në pjesën e ndëshkueshmërisë, sidomos për biznese. Siç e Ceka, nga viti 2002, ka qenë inspektorat i punës në rolin informativ, është munduar, do më thonë, në masën e tyne për me informu, ka shqiptu shumë vërejtje se sa gjobat shqiptuara, edhe në këtë ras besoj që tash kam e kalu në tranzicion ku bizneset besoj jenë mjaftushëm të konsolidume që me pas ndjeshmëri ndaj drejtat punëtorëve. Ka përmisime të bizneseve? Shembull kemi pas ku ju jeni ulësët, kemi pas të kompani të rekrutimit ose njerëz që thjesht mjerën me human resources, dhe që edhe ata shumë herë kanë cekë këtë pjesë që ka tash pak a shumë përmisime në këtë rast. Mendon që bizneset edhe ata që japin punë sot janë më koshient kështu edhe me ligjin, me kohën në cilën po jetojnë? Ka shumë. Sidomos tek këtu ka ndrru, dhe më thonë qasja, sidomos pas hyrjes kompanive që janë më mirë të konsolidume edhe konsolidimi kompanive që merët kanë qenë themi mikrobiznese. Në momentin që janë rritë, e kanë pas sa me vlerë është investimi në mirëqenin e punëtorve, që rrjedhimisht i bjen që ka po ne pasionojmë, puna e denjë. Në këtë pikë, do më thonë, ka përmirësime, sepse gara nuk është ma veç të rrogat, t'jemi t'kjartë, ka njerë që jenë tu emigru jashtë për arsye jo vetëm monetare, por edhe për arsye sepse puna që për ju ofrohet, ju ofronë mundësi shumë atë mira në qështje të mirëqenjës e tyre. Edhe që na bjen të pjesa vetëm e dytë, falim për marrëdhënien punë, siguria e shëndetit në punë është pjesa më e rëndësishme që është lënë anash, e që po besoj jena të mënum të paktën me shty tash këtë pjesë. Pra është edhe pjesë e fushatës, edhe siguria. Po, kontratat me një anë besoj që kanë arrit me pas efektin e dur, dhe tash fillon siguria e shëndetit në punë, që është dy gjëra. Siguria është një pjesë, dhe me thonë, sa je i sigurt kur të hynë në vendin e punës. Edhe shëndeti është edhe të ja fillu prej ndryqimit, të ja fillu prej ulsës, së në mos një që përnojnë zyre, nuk është përsham që diskutohet shumë se sa mujnë me dëntu shëndetin e tyre nëse nuk janë kushtet e mira në punë. E kjo vrejet shumë avonë, sepse mundën më shfaqe dhe smundje profesionale që atyre, që është një sen tjetër që jena duke shty, sepse besojna që duhet me umbajt përgjecë ata që ndikojnë në jetat e njerëzve direkt. Në themi që për kontratat, për pushimet, edhe për pjesën e trusit e tjera, se gjitha edhe ti, ka ndodhë diçka tjetër që e soli në vëmendje dhe njëherë të këtë gjithë punë vëndësit edhe punë marësit, me gjitha të kjo pjesa e sigurisë në punë, besoj se është një qështje në cilën duhet me u fokusu pak më shumë, sepse është ende diçka në cilën nuk është investu, le të mjaftushëm edhe nuk është se janë kërku të drejtat e punëtorve në këta aspekt. A më ndonin se punëtorët në bazë të fushatës juaj që e përmande ka njësër nga muaj të torë, janë të informu me këto drejtat që lidhen pra dhe me mirëqenjen e tyre shëndetësore, që është pjesë e kontratave të punës? Pra, po themi, në përgjithësi nuk janë shumë të informuar, po prap varet për sektorit në sektor edhe për kompanis në kompani. Kompanit mirë të konsolidume... Pushata është shtrirë në gjithë Kosovën? Në gjithë Kosovën. Kompanit matë mirë të konsolidume e kanë gogja mirë të mbulume këtë pjesë, pak të nga ona një orive. Sa e kanë në praktik, është tjetër gjë. Edhe punëtorët e din pak a shumë cilat janë limitet. Kemi do me thamë për shamu, po e ma një shambull specifik të kësiguria shëndetin punë, rjedhen për shambull limite nësa ki të drejtë si punëtor me bajt pesh. Në mëndonë që është ndame në limite të peshës. Punëtorët është që e din këta, po nuk është që respektuat edhe nga hana punëtorëve, sepse nuk është që ju du këtë që ndikon qatë shumë. Dhe më thonë e kina edhe këtë aspekt. Po folim tani me i edhe në mikro detaje, së ndikon për shambull dikur që punë në zyre, aty kemi shumë pak një hori, lakështia, ndryqime, kemi të bëjmë edhe me i edhe më fell, stresi që të shkaktohet në punë, dhe më thonë edhe kjo është të pak të nga nga ligjore, embullume, presjoni psikologjik që më është me pasti në punë.
Po, shumë pak e kemi edhe nga ana kulturore, edhe nga kjo tjetër. A ishte vështirë tereni për juve, se s'po di, ju keni pasur nështa komunikim të drejt për drejt me bizneset të ndryshme, duke ju a ja prezentu, le them, këto të drejta që ata i din ose nuk dojnë me i dit, ka qenë i vështirë puna në teren, jeni mirë prit, si ka qenë disponime? Këtu e thash që e mira kësaj kampanje është që jemi në bashkëpunim me institucione. Mm-hmm. Moment që njoje që i afrohet një biznesi, caktum, për me mbajt, kemi pasur shumë pak sukses që me i bin bizneset për me mbajt. Është natyrshme, sepse si pundhënës nuk është që ndoshta edhe ndikon me informu punëtorë të tu për drejtat, sepse mundën me u revoltum. Po bashkëpunimi i institucionit këtë rrëndë të inspektoratin e punës se rezulton këtë mandryshme. Është më lehtë qasje ndoshta, po? Është shumë mandryshme me thirë inspektoratin i biznes caktu me thënë që jena tukë e artë vetëm për informim. Mirë, a më nga të rëgën dhe një rast në një shkelje kështu që gjatë këtyre ditve të sojan fushate ki mujt me has, edhe me të vërtet, shambull besoj që tereni ka të rëgur rastet ndryshme. Shambull, cilat u ka duk ma shqetsusja kështu që personalisht juve, kolegve që e keni diskutuar dhe që e këshim da me publikën. Se nga njerë dhe shambuj, ndoshta jo të mirë është mirë me i tërgu, për shkak që me u përmisu sa ma shumë. Vitin e kalium në Kosovë kanë humbur jetën në 15 njerës në vend të punës, pak të nësi pas dënave të inspektoratit të punës. Më shumë në ndërtim, apo? Një shumic e tyre është në ndërtim të ari. Këtë vit, ne kemi pasur në plan që të mbojmë një event, në një vend punishte, me idejnë, vend punishte në pjesa ku bëtë ndërtimi, me idejnë që aty me shënu ditën për sigurisht në në punë. Kur e kemi pyetur inspektoratin se ku me mbajtë, në basë edhe të organizatës ndërkomtare për pjesën e standardeve, ata të pakten kanë dalë edhe inspektoratin në shkumptu që po thuj se në gjitha vend punishtet në Kosovë, skelet e vendosura nuk i plecojnë standardet. Do më thonë, për neve mbetës shqetsuse, sëse po e them, prapër shqetsuse edhe syrja shëndetin punë në sektorë si gastronomia e këto, sepse ndikon në afa gjatë. Por në vendet ku humbët jeta, është të mersësht. Kemi pasur edhe raste kur ka ndodhur vdekja e një punëtori tjetër për arsye të mungesës mjetëve mbrojtëse nga një vend punishte ofërsojnë. Dhe më thonë, asë që nuk lidhet me vend punishte në tina. E ti. Kje dhe raste tjera. Edhe ma adhimshme bëtë sepse shumica prej tyre pastaj balavaqohen me gjykata familjet e tyre, ku luftojnë me vitet tona, shkojnë në rastet deri në 7 vjet, 10 vjet, për kompenzim për vdekje të punëtorit në vendin e punës. Edhe kompenzimet pastaj mund me qenë edhe në Qesharake, ku ki raste 4.000 euro është vlerësuar vdekja në vend të punës e një punëtore. Për neve, betën ullja vdekjeve në vend të punës si prioritet kryesor, që përbësej që është edhe për institucionë. Fushata është në dizet e sajtë fundit, apo jo? Do të përfundoj në fund të këti muaj, që ka tutje? Tutje, fushata përmëri, paktën është para po që me pas një intenzitet më të lartë. Ne do të vazhdojmë gjësëse, sidomos pasi që kjo ka gjetur mbështetje nga ambasada suedeze në Kosovë, që është njëri për mbështetësve më të mëdhej të Kosovës, sidomos në avancimin e drejtave të punës, ku jemi me faqë që nuk është vetëm pjesë, dhe më thonë, veç e fushatës, dhe po ashtu fondit zhvillimor komunitar. Këta do të nëndimojnë sidomos në pjesën e avancimit një të inspektoratit të punës, që është shumë rëndësi, sepse për momentin jenë vetëm 35 inspektor të punës. Fushata elektorale e partis në pushtetani, ka premtuar që këj numër do të shkojnë në 200, edhe vetëm këtë vit janë vendosur në bugjet inspektor të ri, sepse shumë pak e bizneseve që i gjenë ataku kanë qenë të vizituara nga inspektor të punës,
E qërë jetë dhe mesh menojnë që në moment që shtohën inspektorët punës, rritët pjesa e kontrolimit të bizneseve, atërë kjo e bjen pikën detyrimisht në dërgjëtsimin edhe të pëndënzëve edhe të pëndorëve. Shënë vazhdim si do të punojmë në këtë drejtim, po si do mos me fokus edhe tek trinë treja në shkolla profesionale, sepse do t'jen të ardhmen në trekt punës dhe do t'jen të pajisur me njohuri. Mirë, ne të falenderojmë për gjitha këto informacione edhe do të presim shpejt, po shpresoj me lajme sa më të mira dhe drejtat e punëtorëve me pas sa më shumë, se po jemi kështu gjatë gjithë kohës me lajme që po ikin tri, kështu që është mirë që këto drejtat respektohen dhe normalisht të qëndrojmë vendin tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit ishte Ignati që të patëm në studio. Faleminderit edhe juve të ndëruar shikues që u shoqëruat me ne edhe këtë pasdite. Do ju lëmë sërish takim për nesër me emisionin tonë i cili do të fillojë në orën 18:00. Natën e mirë. Mirupafshim.